Big Brother është I paparashikueshëm. Prandaj, mos humb asnjë moment 24 orë në 24 me aplikacionin DigitAlb, nga kudo që ti ndodhesh. Në Shqipëri, Kosovë e në të gjithë botën. Në fakt, juve mund t'ju duket sikur jam në shtëpinë e Big Brother, apo jam vërtet banor? Dhe ky është vetëm fillimi në 20 vjet DigitAlb, pjesë e familjes.